tillë. Si do ta sugjeronit ju si opozit? Po tash na apo është ne që jemi orë në një situatë ku duhet me kalkulu për skenarët, cili është skenari i mirë, i keq dhe i mesme. Skenari më i keq është vendosja në rand dite dhe rrëzimi i saj, që do të ishte tepër negative për vetë Republikën e Kosovës dhe të arriturat e saj. Nuk është e rastishme edhe tri raporte tepër negative të cilat ishin kohëve të fundit. I Departamentit Amerikan të Shtetit, ku flet për një qeveri të korruptuar, i Freedom House, i cili është edhe pjesë aty në zotimeve që kemi pjesë e Këshillit të Evropës dhe për lirinë e medias në rëmje me numër që do të ishte shqetësues për çdo njeri normal në Republikën e Kosovës. Nuk janë këto fakte të cilat nuk duhet të trajtohet seriozisht Republika jonë, po mendoj që përgjithësia bie mbi këtë në vetë dhe në tyren populiste të ullheqës ose lufta që ne ka pasë me mashtrimet dhe me demagogjinë që ne ka përdorë në të kaluarën për të ardhur në pushtet. Okay. Nëse të harroni një fakt, manastiri të Shqanit është shembulli me i freskët, i gjitha saj cila është luftu, janë gjyku, janë linqu, njerëz, janë gjujt, ka pasë tepër negativitet, dhe me një lehtësitë madhe është po që duhet të respektuohet vendimi i gjykatës të kushtetuese. Unë mendoj që zotimet nuk janë të leta për me ndërtuë shtetin dhe republikën tonë. Ato zotimet cilat i merë Republika e Kosovës, sidomos tash ky njeri i cili ka mbi dhe ka pas faktisht se nuk e ka mua, mbi 50% të besueshmërisë të qytetarëve të vendit, është dashur që të jetë tepër i vetëdijshëm që Republika e Kosovës nuk ka të ardhme. Mos po ju çon zgjedhje, zemra mos po ju çon zgjedhje, mos po ju çon zgjedhje prap. Kosova është dashur të zgjedhë dhe ky është dorëzuar para qytetarëve të vendit. Këto krejt hapa të tjerë janë për të blerë kohë, për dukur tash nëse flasim në rrafshin institucional është për dukur që po punon ndonjë punë, ndonjë fillim në rrugë asfalt ose dikon aty ku nuk ka mujt me pas asnjë sukses për këto 3 vite që. Okej, prit vetëm pak se ka komente këtu nga studio, i pari është Krerar Shala. Urdhro. Përshëndetje. Ja po e ke Zemaj në atje. Përshëndetje zoti Zemaj. A nuk po duket më shumë në rregull me kritiku qasën e